Telefonon fëmijën që abortoi. Roza, hej ëngjël, të kërkoj shumë falje, më vjen shumë keq. Ditën e dieshme, banorët e Big Brother VIP kanë telefonuar njeriu në tyre të afër që nuk jeton më. Shumë prisin që t'i telefonon të babaj të saj, por Roza i surprizon të gjithë, pas i zjodhi t'i telefonoj bebit që ka abortuar, historit të cilën e ka treguar disa ditë më parë në shtëpinë e Big Brother VIP. Telefonata ime është me një person që nuk është më. Më than Mikesha se nuk bën për babin, por nga krau tjetër, un babin e kam në një botë imagjinare që doja që ai të më bënte një telefon. Atëherë pse duhet ja bëj unë? Telefonatën time doja drejtoj një zemër të vogël që ia ndala vet rahjet, thot Roza, e prekur para se të kap telefonin. Telefonata e Rozës. Hey Angel, kjo telefonat është shumë për të kërkuar falje dhe më vjen shumë keq. Mendoj se në momentin që do të takojmë bashkë do të jetë një moment perfekt, ku ndoshta do të jetë momenti i duhur. Ku as ty dhe mua nuk do të na mungoj gjë. Ku kam dëgjuar ajet e zemrës tënde, kuptova se nuk jam vetëm. Është thjesht momenti i duhur që ti do vish. Mezi pres të vish. Rita mezi pres të vish. Dhe më vjen shumë keq që ndala rajet e zemrës tënde, por më besoj që do të kesh fëmijërin më të bukur që një krijesë në duart e mia mund të ketë. Një miku kur po i flisej një ditë për punën, po i ankohesha dhe më tha: "Rose Brawl bëre milioner të tjerët, por duhet bësh milionin tënd." Dhe e kisha fjalën për ty. Atëherë mendova më thellë se duhet të jetë momenti i duhur që unë të kem në duar dhe të t'i jap një të ardhme të mirë.